Përshëndetje televizionistë të nderuar të televizionit Syrivision. Akademik Esat Valla është piktor surrealist ekspresionist nga Gjakova. Kreu Akademinë e Artit Figurativ në Beograd në vitin 1971. Ai pastaj vazhdoi studimet postdiplomike në vitin 1981 po në Beograd. Në pikturat e tij dominon simbolika e dashit, shqiponjës dhe kafkave të kafshëve. Besoj e kuptuat se sot në intervistën e ditës do të bashkëbisedoj me akademik Esat Vallan. Profesor, faleminderit shumë që pranuat ftesën për këtë intervistë. Ju faleminderit juve për ftesë. Profesor Valla, ju jeni pjesëmarrës në disa ekspozita kolektive kudo në botë, në vendin tonë, në region. Sigurisht ndjeni mirë pas hapjes së këtyre ekspozitave ndër vite. Si u bën të ndjeni ky fakt? Faleminderit në pyetje dhe për këtë emision. Është fakt se kur i kom bërë ato ekspozita ndërkombëtare, si në Jugoslavijë dhe jashtë saj, ishte një kohë tjetër. Mendoj që ishte një kohë pak më afërvoshme për ne, me qenë se ishin kushtet që mund të realizeshim. Ne, për momentin, jemi si një lloj geto, prej vitit 99, nështë edhe prej vitit 90, jemi në formë geto, por jes nuk kemi të hapër me shtetet tjera, për posë Shqipërisë. Nëse e përmenda atë kohë, e kohë ka qenë fantastike për ne krijuesit, që kemi pas dyrë të hapër, edhe atyre ishte fondi më i madh që krajinor, ishte krajinor, që forizon të këto pjesëmarrje si në brenda si jashtë. Ishte një punë mi komplementu në tërë një ekspozit kolektive, me që në Gjermani, në Kend, Minhen, në Kend, Stuttgart e vetë tjera, po është edhe në Paris, ma dhe në Palermo, në Itali, në Kajro, në Egypt, edhe shumë vendet tjera, që tashtë të ungjitonë për momentin, ishte një klasi e mandë e veçanë, plus kur ne e digjeshim kritikat e njerëzve më mirë të jashtëm që jepshin një favorit për ne, me qenë se ne ishim një shtet i ri, një pjesë re për botën, si të bështë Kosova atyre. Dohën ishte vëtë vërtet, ishte një entuziazm i madhë që të jepë kështë shtytje edhe me pikturu ma tjepër edhe me marë pjesë sa ma shumë e qenë aktivët. Dhe sigurisht në atë kohë ju jeni prezentuar si ish Jugoslav, si shtet Jugoslav, e jeni prezentuar edhe vetën personalisht, po dhe si grupë kolektiv. Ishte ashtu si ekspozit ndërkombëtare si Jugoslav, por u veçan të poshtë Kosova. Ate ishte ajo autonomia Kosovës edhe artistët nga Kosova. Aty veshën pjesë edhe sërbët edhe komunitetit tjera për posnjeve shqiptarëve. A keni pas pëngesa nga ish regjimi ose rekomandime që këtut kështut pikturosh ose jo? Në atjerë se për këtë artit nuk kemi pas pëngesa. Kemi jakë lirëshëm që kemi qenë adaptar për luzit të Beogradit edhe të shëshatët artistëve frukativ të Kosovës, kështë që kemi pas shkëmbime tona njaftë një vetë, por është nërmën që është e politika që i prishtë të gjithat. Ne kemi pas një botëkoptim të mirë, kemi jo si në Beograd, Zagreb, Sarajevo, Ljubljana, Maribor, edhe në Visat, qëta këto pjesët kanë qenë pjesët kompakt i kësaj shëqate. Profesor Valla, të rikëthejemi pak në shumë vite më përparë në rinin tuaj. Si u erdhi ideja që të vazhdoni studimet në Akademinë e Arteve Figurative në Beograd? Kjo është një dëshirë e hershme, që është për shkollës mesme, ku punë për shkollën e artit, ajo ishte prekopimi imi që të vazhdoj matutje, edhe kishin preferenca dhe profesorët mi që ato shka shifshin të unë, dhe që ti duash të vazhdosh, e mësë të ndaleshin këtë moment. Kështu vazhdoj njërë shkollën e artit, pedagogjikë në Prishtinë, kër kisha profesorët Gjera Gjokën, të ndjerin tash që e drejet, dy vite ma dhe në shkollën e dytë, vitin e tretë. Ishte një rrasë një veçanë pëse i vepi unë pranova vitit e tretë. Se edhe me shkollë të lartë, e pëse kishë prej Borgladit dhe prej Nëmisadit e Kryrë, ato pranua në vitin e parë. Por me përëmë pranua së të rgova ashtu i suksesëm që vazhdova minja në vit tretë. Edhe aja ishte atyre, aja ko 5 veçara këtë minja e artëve, ma ndaj plus 2 studimet pas universitare.
Ishte Beogradi se ishte një metropoli artit atyre në Jugoslavi. Aty është kënë bëhe artin jashtën, piktore të mdaj ekspozishin, kështë që la kishim një shtytje, kishim një ori, kishim një vizion tjetër, krasim me Prishtinin e posesës me Gjakovën. Aty e kishë të ndeshin me artistë të mdaj, pra botënorë. Ishte rralë ashtë të imaginosh të shqishosh Van Gogh-in live, me vepat originale, që e përcjallët ke policia në Bragat Vipa, të kurs ke pashë mundësi Vipa, asë në Prishtin e asë në Gjakovë. Pra që ishte privilegji i asë e kohë. Kjo është një fatkeqësi që brezat e tanishëm nuk kanë mundësi t'i shiojnë të kartë? Nuk e kanë mundësi, e vetë me mundësi i Krasimeri është se këta kanë vizionin në internet, e mund të kontaktojnë, jo me kontaktu, po mund të shofin nga lejtë botërore. Jo live, po në premes e ekranit është një mundësi që të shofin e ekspozitat që apën ma aktuale që në gjëtë vitit, kanë mundësi mi pa në premes internetit. Aja është mundësi për këta. Ana është dash më shku mi pa live, më shku të tretë më shku në Spajnë, mi pa një ekspozitat, si në muze, dretë më shku në Prez, ose më shku në Gjermënje vendet tjera, apo që e kemë pasë në mundësin ato të vinë në Beograd e në të shohëm ato. Ndërkojo në mundaluat, vazhduat studimet post-diplomike dheri në ditë në sotë më stajemi akademi. Pasi që e kesh i kuadruar në Akademinë e Artëve Figurative në Prishtinë, me u panohëshme që duhet a kemë edhe shkallën e tretë, në basë sa vite punë e shkova në vitin 7-9, 8-1, ku kanë diplomu, në kohën ma të fështirën, ku ishin protestat të tu, unë shkova të vazhdej që njëti profesor e studimet pasë universitare. Kështu që ishte një gjarë e veçantë në asë kohë, pëse unë isha, o të tësha ato, isha si korrespondent i joj regullt, edhe në mprojte e mëra pikrisht në vitin 1998 të mproj magistraturën. Edhe pytet e para që me bëshin qka për ndollat janë Kosovë. Vasa të pysin për punin time që kësha po për para, edhe të rëfratin që kësha shkru, ata pysin për, cilin dhe vasa ta antarë të komisionitin, pysin për Kosovën. A profesore ka qenë i jimi shumë i zgjutë, në zërëmë, beto isha i tha i lutëm dha e sapje karë me mprojt temin, nuk karë të sjellë qashtën politike, Së unë ashtu e përgjigja, sa di një qaj lidhën, unë jem i prokupun të përpëndoj studimet. Atjera u këthyn ka puna, edhe pse aty e punë më shumë e gjithë simbolika që i përkasën se kove. Mirë po, ajë me gjithë atë e ke jush i qenit grijat artistike. Unë qëllëmish në fillim të emisionit e përmenda si vejni një piktor surrealist ekspresionist nga Gjakovën, sigurisht jemi krenar. Oshtë të vërtet, me qenë surrealist është një punë e dyfisht, për posë shprejnë që e ki edhe ideës, aja duhet me qenë në gjithë pjesë, me qenë e realizuar bukër dhe mirë, për posë ideës, ideja është aja në në parë, që a parë? Edhe qëka përqetë si ideje në tablo, por mirë po gjithë detajtë me qenë i pikturohën në mirë. Duan jo shkele shko, por me qenë me një pedantri, me një përkushtim për madhë, që të realizohet qoftë detajit, qoftë pjesë matë të madhë edhe njëre dhe përqetësi këtë tabla e me qenë e nivellë. A normal që njërëm këtë pikturohën një kodë gjatë me realizim, është pak punë e mundishme, që të vjenë kërë një duhë që kërë të shpesh mirë ma ekspresive. Që ka ndodhë për e se kohë, kam kalu në pak mirë ma ekspresive, ishte dhe kohë atyre nëllet në kura qitin për i punës, dhe që ishën masat ma të dhushme, unë fillova me shprej ato pak a shumë mirë ma ekspresive. I ki përbeja në aty edhe kafkat e këto, unë i kisha fosilet e demave, ishisha Arbeq thonë si dema. Dema me kokë fosile, jo të veshën, po të banë atë kafkën, me brina. Ashtu ishifra që ata në sërgojnë neve. Kërra ishim si flutra,
të parmatosin, sa ka arën fruta, sa që kishtë dhe një, atë dhe ma të obrina, ashtë ashpër, ashtë rrashë dhe njështë. Edhe ishte, ishte një lajt motiv në këtë e opusit tim të viteve të nëllajta. Dersa i gopë më ta, u kryllu ta dhe më ty, paka shumë një pjesë qëtë reale, së reale dhe pak imaginative. Profesor, çfarë thon kritika për veprat tuaja? Jeni kënaqur me vlerësimet e kritikës? Jo me kënaqur. Me qëtë që të ne nuk ka që një kritikë që mirë është një analist i fort, që i gjef mirë pikturën, mirë grafike, strukturën edhe të arvatet kritikës mirë fillë. Por të ne jenë marë mirë vëlletore, ishte një kohë, ishte kjo Mustafa Farizi, cili u mërte edhe e ishte si kryus, edhe e prafërsisht ishte baj afrët, një baj qëllurit që për momentin dhe e tështë. Po së tine s'kemi asë një kritikë. Po mirët kjo djali i Vizim Arremit, kjo Ilir Arremit, se i Strajnë Hartet ka fillu të mirët, e të të shofim se ku të të rrijaj. E, sa për këtë Mustafës, këmë qenë mjefti knaqën që e qëllon të ato shka ndinë të në pikturë edhe shka e shprejt në tablën. Kjo që bedi ku ka qenë shumë i qëlluar. Profesor, po përmendi disa faktet një të shkrim tuaj. Prej vitit 1974 jeni antarë shëqatës e artit figurativ të Kosovës, ndërkaq nga vitit 82-84 jeni antarë shëqatës e artistve figurativ të Gjakovës. Prej vitit 1996 kryetarë shëqatës e artistve figurativ të Kosovës. Keni bërë rrugtime studimore në disa vende të botës. A mund të nga bëni një krasim nga ato vende sa vlerësohet andej arti figurativ dhe këtej, sidomos nga Kosova, jo vetëm në Trojë Shqiptare? Është fakt që këmë pasrën të shkoj disa vendet botës, masëmore si turist, edhe plus si ekspozus. Ata shofin të ne dishar një artë evropian. Këtë thane, më ka përmen dhe profesor him, qak edhe në projtën e magistraturës, dhe ke shpesherë të ka edhika dini që të këtë del dishka evropiane. Por nuk usha të futë që alponimik që nga jemi pikrish e Europian, nështë dhe matë vjetët të Evropës. E aja përshifët në gjira, dorsi pa dorsi, aja delë nga mërëndia jonë. Që nështë dhe vetë nuk kemi të vedishim se të shka sjellë në pikturë. Aja delë mirë spontane. Që që në vendën tjera që ju pëtët kemi pasë edhe sukses edhe një milionë për shumë pikturë. Duke filluar prej Muslim Ulliqit e Trajeme, Sërgjefjerit e tjere tjere, nështë dhejtë unë kanë pas një vizion të mirë pozitiv. Mendime? Që është vrejtë në pikturat tonë. Qa këmë kujtohet një piktur, një ekspozit kërë kemë pas në Stuttgart. Atëherë ishte korrespondent kërë Jusuf Burgjovi, ishte si ambasadori jashtë. Edhe kërë ka shku i shpilë të jonë, a i ardasht me qenë në hapje, edhe aty ishte si kuratorë i dhe Gjafa. Edhe ate e kanë marë përkroj kritikët edhe kanë që të vepra tona. Ate që i kënë në bresë, edhe batje për nga citritë, që ishë paka shumë pa prishur me ndikimet evropiane, si dhe të Alin Majgjiri, të Masarsaka tonë, mi s'piko, i lutëm këta tre, tri, edhe kushen. E ka bo këtë pytje këti i dhe Gjafës. Edha e to e kështë pashkru në atjerë në revisi në Rilindja, këtë përshqipje. Për që ati i kështë pasën përshqipje, dhe se këtë një t'i shkatë i së bëgjohën që ka shkru. Ta shumë atjerë, forës të një këllifë shani, ta shumë pra të shumë. Aja është përshqipje ati që rrale, që e ka vrejt gjatë hapis. Profesor, po hymë pakës në brendin tuaj si artist që jeni. Si u lind ideja për të realizuar një tablo ose një portret, qëfar dhe qoftë? Si u lind një jatë? Normal që në gjithë morë e kemi këto atë dëshirën nga lindja. Ati që më lindur nga shkolla fillore e mesur, ato më posë brenda. Por për të ardhe të një pikturëshë, të ma pjerë fitë,
bëhet edhe inspirimi, çfarë inspirimi. Ajo inspirimi është shumë është indikator kryesor që të bëni shtytje, të ngacmoni për të bëni pikturë të mirë. Edhe është fakt që kur ke inspirim, ajo pikturë është e veçantë prej tjerave. Shumë krijues në vllaj kanë thonë, nëse unë bëj 10 piktura, një e bëj të qëllume, nëllë i bëj për mbushit. Ato që janë për mbushit, janë pak një vlerë pak më vogël, e ato që e kam për ekspozit, ajo është një vlerë e veçantë. Ato e veçantë është kur aki inspirimin e të mirë fjellë që një ngacmon dikon, qoftë peqësor, qoftë natyrë, qoftë portret vajzë apo diçka, që ndikon në psikologjinë e autorit, ajo është një shtytje që ta bën një realizim më të mirë edhe më të suksesshëm. Profesor, na thoni sinqerisht, ka më shumë piktura nga piktorët e tanishëm që realizojnë piktura të ndjenjave apo ka më shumë të tregut, për tregun? Po e tash po thon me që hap kjo Akademia e Arteve në Prishtinë, kanë dalë numri i madh piktorëve, pra tyre janë disa janë të mirë, disa janë qeve që kanë kryu një dalë. E tashi një pjesë të tyre janë edhe që krijojnë më tepër për shitje, sesa për një vlerë artistike, mezi që ka disa të veçantë që janë që mirë, mundohen të mirë me vepër kështu të kualitative. Profesore, dhe diçka tjetër nga një sferë artit tjetër, si ju duken skulpturat e sotshme? Këto që i shohim ne çdo ditë në përkëndat të ndryshme të qyteteve tona në Kosovë, ka shumë buste shtatore, janë të arritura artistikisht? Këto shtatore, më thonë drejtën, një pjesë është bo me konkurs, një pjesë është bo pa konkurs. Ku është konkursi, normal që është një kriterë pa ka shumë bajnë veçantë, edhe janë njerëz eminent që e bojnë përzgjedhje, edhe konkurs bojnë pjesë më shumë krijues, që bëhet një përgjithë pak a shumë artistike dhe ma qëlluar. E këto buset të mëdha që në të erojve tonë, komptarë, që ashtë të përqujnë, pak a shumë janë me nacitimin e socialista të partizanë, të ershë të kohë socializmit, e ka matë përshtypje. E përbërqu gjitha statuje dhe me sotë, qëka e në bo për këminimi e mështë, vetë me figura e Ibrahim Rogovës, është e bojnë paka shumë mirë, më artistike, më qëllume, edhe ka një koptim shumë paka shumë më modernë. Si në petë kërëtine, si në portretin, edhe divizin e ka paka shumë më modernë. Se këtoj paka shumë në një pozicion me orë, me ndorë, më klasike, më pome, më e kompenzume, që të thëmë që që... Si uniformë. Po, adhe është njëjtë. Profesor, në që se flasim për brezat e rinë, cilat janë kërkesat e artistëve të rinë, ose të shirat, qka të shirojnë ata, ose cilat janë gjyrat që ata preferojnë në shumë? Brezat e rinë, jenë tashkërësish për kohë në fundit, jenë kam njënë paka shumë, ma tepër ma artit konceptuale, me performansa, me një artë modernë. Aja artë i cili paka shumë nuk është i kapshëm për publikën tonë. Shumë, suko që piktura ime është të falojt e kolegët mi ma parë që i premio dhe me të vjetër, aja është një ekon jetë shumë ma apat gjatë se sa kjo piktura sotit. E tritjen, ma tepër ka kjo botë e artit konceptual, ma ta për gjenë fondë, për gjenë rrëndale, për dojnë edhe jashtë qakë dhe janë të afrimuar njësa për e tyre. Tri, brez të tri, që janë 35 dhe 40, 55 dhe 35-40, kërështë që ka ndëpërtojnë e në Evropë. Edhe pa kanë sukses. Ta shë ajë artë livizje duosh, nëse livizje në shka, ma të e për struktuar se sa artë, ajo për hafallet e në Evropë, edhe për e shkonë të shofën se dhe në fundë se që shka më shku. Por aja nuk në gjionë. Aja është trend i momentin kër nuk në gjionë, nuk në vepër, kër dikër një brezi më vërshëm e shëta. Aja veç mund të me qenë një insert filmik, të ruhet të mi pa, që ka boj aje kryos me një vizë dhurve ose me një performansë në natyrë, apo së të rrugë,
është diçka e shkurt. Ato orte i merë era. Gjithsesi kjo është një farë këshille për këta prindër. Po, është një dëshirë që ata aty pëlqejnë veten, edhe një herët është shumë a punë me përvesh pikturës në tabelë, se me bodi shka tjetër, aty një për vetëm ideja, të kesh ide, edhe të kesh guxim. Dhe të bosh diçka edhe pa lidhje, por me pas sukses. Profesor Valla, a vazhdoni të punoni me intensitet sikur ta zëm 30 vite më përpara? Po, mendoj që kur të mos ndalem, por nuk e kam atë intensitetin e papashëm, pak më i ri, normal që energjia është më e madhe edhe më ekspresive në ngjyrën, kolorit e krejt, por apet nuk ndalem. Tash e gjej veten me një mënyrë më të motër ta nxjerr një mes realizmit edhe ekspresionizmit, kjo që ti kombinojnë dyat që t'jam pak a shumë me mafër pikturës, ma qetë dhe pikturës, për moshën tim është. Dhe preferenca ngjyrave a ka ndryshuar ndër vite? Jo, ai kulori që e kam unë e në veti ai është i rëllosë, kështu që nuk mund t'i iki prej kulorit tim, pra është personal, është i qashtë personale, se që në katë i ka gjyrat personale, individuale që i shprej në pikturë. Aty është edhe veçanta dhe karakteristika e çdo piktori. Profesor, si po ju duken studentët që kanë kaluar ndër vite, që kanë qenë student tuaj, por që kanë ardhur nga Gjakova? Si i vlerësoni punën e tyre? Po, mendoj që ata gjasëtime kanë qenë mjaft të suksesshëm. Por matutje nuk kisha një lëvizje të madhe ose një aktivitet të madh. Ajo ndikon shumë ambienti pas fakultetit. Dikush e punësohet i rreket punës, dikush e nëse vajzë martohet, ose edhe gjinja tjetër, por është orështë i përkëpun me mjetën e vetë, pak a shumë ka një ngecje. Kështë që njërë duhet për qenë pak a shumë maj fort, një kalu problemet, edhe më smendoj për këtë orështë për me qenë shumë aktivë. A një pjesë është aktive, po në gjëjmë. Më dhe që Gjakova paka shumë nuk e katë atë organizimin e më pashëm se ishë orë kryetore, dikush për ajmije ose pas meje, në kemë pas vazhdimisht, i kemë pas datët e caktura, më apë ekspozitet në këtu në fajet në palatë, apo ka qenë gjerria, ka qenë e veçantë. Në kemë pas ato përmërore, kemë pas vjeshtore, plus i kemë pas në ekspozit në veçantë, që me data i me konë gjithë po të lidhën që i kemë pas të obligushme. Tash për ikë maj, për ikë përvera, për ikë edhe vjeshta, pa apë një ekspozitë. E duen me qenë paka shumë bakë tje. Profesor, ishte knaksi që biseduam bashkë. Falemderit shumë për biseduam. Më falemderit e juve që meftuat edhe që isha prezent në programin tuaj. Shikues të nderuar, kjo ishte intervista që zhvillua me akademik piktorin e njohur Esat Valla. Miru pafshim në intervistat e tjera. Falemderit.